kapim rama të liqiku së dashëm. Jemi edhe sonë të bashkë, edhe diqyush e nisa shkore të më rama, po në abo si rutin për zdo dëtë. Gjdo më rama, rama, rama ja. Po thuj se jemi këtë përveç të shtunës, me i prit të iftarët edhe me i për cilë bashkë. Një farë në ndjesie e lezat Shumë. Shumë interesant me di që në uh, një të norë, gjdo dëtë je m, po thuj se në gjdo shpi të shqiptarëve këtë dëtë. Ne porojmë që sa Ja, hekim hekje menën gjatë ditës, edhe pse nuk është puna për me hekje menën, po pëmarim në shta dhe tematikat të trajtume, ndryshe ndryshe, po e në dhe reaksuse, edhe po keshëm ka pak, që me konë ma, ma mra na naturalitetit. Edhe është mësë një kushtu shumë vëmendje i edhe së që vjen për e kuzhina. Nëjë, sa jo, lirë, se aden Me e lodhë të. Që mund? Që mund? Që mund? Që mund? Që kështu me nuat? Që kështu me nuat? Pak. Nëse ma erën të thaj dhe që kam ka kopë gjurë me? Lënë një farë që e ndje sëtë. Po getë koha me kry. Jo, pa, i pa, po, më sa fërë të dhe storje që i kemi pregatit për ditën në sëtë. E kur jemi të storja, po shkojmë për ndjekim një storje, kemi pas esma e temin që me profesion të parë është grimire, edhe na ka të regu tre mënyra, se që shme i silu shamin materialet ndryshme, edhe modele, po edhe mënyrën që shme i lidh ndryshe ndryshe, sa dhe që ja u shpjegoj, kështu nuk kërëve mujtë me, mujt me, me kuptu në shta qarë, kështu që shkojme, ndi e keme shkojme me video dhe me detaje, po le zetë shëmë, di që shme shpirë të shpjegoj këtë që ato sane. Shkojme të sore, adhe këthejmë pra më studio. nga shenja të besimit të vërtet është të bësh adhurim me dashuri. Dashuria për mbulesën ka piknisjen tek brezat e parë të grave muslimane. Për gratë muslimane, ato që kanë zgjedhur të mbajnë mbulesë është krenari e fortifikat për to. Vëmendje e kujdes i kushtohet deri në pikën e fundit. Esma e temi që vite ka marrë këtë vendim për vetë e saj. Ajo na të regon më shumë rrët këti rukëtimi dhe vështërsi që ka hasur. Uh, Jëmë bullu në 7 të ordë, biti 2015. Uh, me thënë drejtë, në atë kohë nuk ka pas edhe shumë shumë zhivja, po tash me kalimin e kohës, po më nëme që të zhidhje pak në shumë edhe këtënë Kosovë. Esma qot nga disanet ndryshme të bukura që Liz e vendosë shamin. Shamin. Me të drejt, në drejtën, fillim e kom pas problem pak ma shumë, po tash qëfar dhe materiali që është, në përsh që e kom fort problem, po ma shumë i preferoj isha një atë gjërgjet materialin. Paret edhe prej formës të ftyrës që që e ki, tash të e normal prej formës të ftyrës, unë është me përshtate edhe modelin e shamis, po zakonisht modelet të thjeshta, ju përshtaten kretë ftyrave, për arsu dhe vendosa me, me praktiku modelet ma të thjeshta dhe për filestare që me pas sa modelat nga e thjesht pa gjilpër, por me magnet, kështu duke ruajtur materialin e shamis, deri tekstilimet që mund të vendosen edhe në raste më speciale. Këtë pjesën e shkurt mund të vendos në këmish, në këtë mënyrë dhe më ta. Kjo pjesë atjetër, vjen këtë mënyrë në kështu, më Edhe është shumë e letë për me praktiku, sidomos do mos për filestare. Atë ndodh me u shpu me gjithë pona? Ndodh ka një herë, ama jam su, ja ku marrë dore në tash, nuk ndodh tash të shpesh. Filema, e, e ke pas problem? E, në filem, po, e kom pas pak ma problem, po se cilin herë, tu e praktiku ma shpesh, tashma nuk e kam shumë problem. Ndo dhe ka një her, po shumë rallë. Në më dhëmë bejkrejt, kësaj uh, hijabutori li ke përdorë veç dy fërfëra, po? Po, veç dy fërfëra i kom përdojrë, tash përvënëj edhe një atë qëtë që me nejtë shamë një apak ma mirë. Edhe mos me ljubiz. Ndo më dhëmë tri fërfëra në totalja. Kjo model është ma shumë edhe për filestare, që në pas ma të letë vendosën e shamës. Edhe kjo modeli shamis është modeli thjesht, që mund është me vënu pa fërfëra. Dy pjesë të shamis do të me kanë të barabarta. Këtë pjesën këtu këto është rëngojnë pak. Pjesën brapa të qafa e, e lidhën, në njërë që me nejtë edhe shamija pak ma sigurët. Kjo shamie ka materialin pambuk, është shumë e lejt me vendos. Po du me vendos shamin pa fërfëra. Më në vëqë këtë pjesën kështu me, me vendos. Edhe që me siguru ma mirë, më në me kapë me magnetë. Magnetat janë shumë praktik, edhe nuk e që punë shamin. Tek zambaku që gjendet në Prishtinë ka lloj-lloj shmëri ngjyra shë dizajnesh, nga materiale të thjeshta deri tek ato me punime të veçanta në to. Në numër të shumtë të përgjedhjesh, as esma si shumë vajza të tjera nuk mundi të dilte pa disa qese në duar. këthyre kështu në studio nga storia që ishim bashkë me esmën e të të lana i pama ato modeli shumë bukra që shështë të lejtë e shamin. Edhe ishë kështë që ka me të regu. Po me në i asaj ke me një formë shumë bukur. Lira, me kënë në studio? Sonte kemi një zoj shumë të ndërume që na e ka zbukuru studion. Leila, mirë se jërë dhe. Mirë si u gjeta, falem dherit për ftesën. Eshtë këna cia jonë, që shpo shkojmë punë? Në përgjithësi mirë, falë zotë i gjë po jetë mirë. Shë qërë që kemi në diska tre nga te? Apo a i të punu në tre, ta është edhe Ramazan? Po na si stilist është dherë mundomi, do me thonë që gjithë ditë këtë një risi, do me thonë e veshe tona. Mirë po saj për këtë muaj të madhreshëm të Ramazani, zakonisht kërë është kur janë festat e bajramit, për gjithë do festë mundomi që kemi në diska pak madveçant, të e pas parasyshën përgjisi njerëzit përveqë agjerojnë, shambull, presin musafir, bojnë për atë nërëshme humanitare, punë vullnetare, po prapë kanë qefë, do më thanë si do mos gjinja femrore, duke të bukur pra të dhe mundohme, i shderë cilë me shdarë, silme, diqka të mirë, në gjyra të mira, ljaramani, do më thanë të modeleve. Asë nuk e diskutaj që ka me kanë diqka e bukur, po, po më interesëm i ditë fillimit e tua, Leila. Sa moshë, sa e ka pasë moshën, kur ke fillon më marrë me stilim, që ke marrë vendimin, se nuk është e letë uh, me u bësit stilistet. Tu i një dhe pra gjykime, që ato i shpeka pak. <laughs> Shqyqo, vlera, është shumë interesantë, unë si fmi, edhe veshët prindrit kur mi kanë bo dhurat, është dojrë kam pas dëshirë të bëjnë ndryshime në to. Sa që një rast, nana të reganë, thot shumë e vogël ke qenë, thot perdet, thot i ke shkurtu tu për gjysëm do të, të veç kërë e kom pa, do më dhënë që i përgja që ka qenë derin të tukë, nuk e egzistuar, ma është dërrin gjysë më dritarës. Pra do më thënë, unë që si fmi, kom pas do më thënë këto dëshira saj për këtë dizajnit dhe veshëve. Mirë po si ide kështu të mirë me, me modën, në vitin 2004, veç kam bajtë sfilatën e parë, ku të aman janë përcaktu dhe me thonë që e, gjdo sfilat që ka unë e prezentoj, revy mode, kuptot, se besoj që të gjithë e din, atërë e si pikë synim tjenë gjdo her target e, femrat me mbulez, dhe me thonë të ketë veshje specifike për femrat me mbulez, të e pa mungesin e madhe, dhe me thonë të regje tona, pra të dhe kam vendosë, kështu që në vitin 2004 veç kam bo hapin e pa në këtë këdrejtimë. Uh, Momentalisht, ose edhe për kur ke filu, a e ki veç për vajzat edhe gratë me shami, me mbulesë që bënë dizajnë, apo për gjithsi, e hapën? Për gjithësi jam e hapër, për gjitha femrat, qofë me mbulesë, qofë pa mbulesë, mirë po kur koleksionet, kur i prezentoj, si do mos filatat, kam dëshirë, do me thanë, tjetë të aman target, do me thanë, femra me mbulesë, të bëjë di shka të veçantë për to. Tu qenë vetë me shami, po më një një pytje, vetë prej vetët, A kanë kërkesa ma specifike në shta kombinim të ngjyrave ose në shamisë edhe modeli i shamisë dallon. Masanim bazë saj, po duhet nështë ta prej fustanit ose prej stilimit, qëka do që kevesh me kombinu edhe në myrën që shë lidh shamin. A ka ma specifike për shamu, bo ma që shtu së smu me lidh shamin ndryshe? Shqo është shumë interesant, e, në përgjithsi klientelin që unë e kam, uh -huh. zakonisht të filajnë ata që ka unë ju ofraj mirë po dhoni mundona, do me thanë që një andër që ato e kanë, do me thanë të abojmë një bashkëdyzim, do me thanë së bashku. Mirë po shumë e vërtet që për me bu një veshët të mirë, do të gjithë herë të kemi kujdes të zgjedhim një material të mirë, një dizajn të mirë, të i përshtatëm kohës, vendit ku do të shkonë, do më thonë, gjitha herë do të i pasë gjitha këto parasysh, po shumë normalit që edhe shalli si shall, do më thonë, mbulesa gjitha herë është të mirë, dhe më thonë, tjetë e kombinume me veshën. Spa, ku nëse kemi një veshë, një fustan me ngjyra, të ndryshme atër shalit, tjetë një një gjyrshë, mm -hmm. se të regandë, dhe më thonë, elegancë dhe bukëri pak ma tepër, sinë që të rastat na ju shalin e barë dhe keni të kombinume shumë bukur, duke një perfekt. A i kombinojnë materialet e shamive me të fustanive dhe veshës, se zakonisht prapë për njësëna Nëse e kini një lojtë materiale, së nësë është që marrë vërë shumë, në materialeve, po nëse e kini një lojtë materiale fustanit, masë anë e shami janë nësë është për po, pamuk nuk shkon heq me qëka do që ke vesh. Po dhe, po zakurisht pambuku mbuku për dorit edhe kërkesa për pa mbuku, në ma te është për veshje ditore. Mm -hmm. Për veshje ditore, veshje sportive, është ma e përshtachme. Për veshje tjerave, do më thonë që ka komoditet njërin të edhe e thë ndjërësën shumë, do më thonë uh -huh. shumë, eliminon shumë gjana cila ti mund është mos mundi undi mirë. Mirë, po i përket një fustani, kur është një fustani i randë, nuk është mirë tjetë prejtë njëtit material. Do më thonë se realisht nuk të regon elegancë. është uh -huh. mirë tjetë, do më thonë një, një ndryshim pak. Sa so kështë të e mëndu, 2004 në 2004-ën e ke pas punën e partë të prezentume. Po, po. Unë këm 2003 -të. Imagino. Co atë në kona të vështërësi që i ke pasë kër e ke bo prezentimin e partë punës? Vështërësi. Problemi me financa sigurët, po, po. me gjithë materiale që i ke dasht, që i ke prezentua, me... i ke gjithë modele, advajzat që... Vështërësi kanë qenë shumë të mëdhaja. Do më thonë me, me paramendu në 2004-ën, me kuon që nda ta shjetojmë shambullë. Si do mos që 5 vitet e fundit, E, kur thojmë na gjitha jonë me bollakën tregje tona sa i përket materialeve dhe aksesorëve gjona të cilat neve na ndihmojnë domethënë që vesha më, me me më dok sa më mirë po në 2004 të në shembul ka qenë shumë vështërsi e madhe ju e ceket edhe financat unë i falendroj gjithë sponsorët që më kanë ndihmu domethënë atko një prej moderatorëve më mu vjen keq që them noshta për masën mirë po ne në falendroj nënën në e Adnes e cila komplet ma ka moderu, më ka moderuar domethënë sfilatën zonja Suada, cilën e falenderoj për zemërsisht. Ma ka pas, falenderoj, nështë ta nuk bën këtë emision, mirë po Anita Tekstil, ata në atë kodë, më thonë, më kanë që unë dëmë thonë të realizoj sa ma mirë, se normal, finansat është shumë problematike, se mu realizu një sfiluat përveç kohës që ta merë, po bëja gjithë duhet edhe mjetët, do më thonë, finansiare, për me mujtë me realizu që mu do kësa ma mirë me dalë. Më falë, a disa pikrijimeve që i ke pas, në atë kështu, në veshje, ose në një shami që ke pas me dizajn pak ma ndryshë, po, që ka pra bua ashtu zotë të për të ma. Oshtë interesant, Vlera, unë e gjdo herë, edhe si person jetë, ashtë në 2004-ën, një preveshve cilat une e cilësaj, edhe në gjdo s'filat tjetër që une kam bua, që mundu të ketë diçka prej saj, është materiali, ë, zdis që ju sa e dini, i thoj, na i thojna plesir, është materiali i thymë. Të më thanë, për në atë kohë, ka qenë shumë e fështirë së zhduft komplet me hekur, Me, me pregadit krim, materialin. Pall, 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 po. Qështë po, është të ishë në madje? Qëhet, pleser i thojnë. Jona në zhargën populor, yes, se stasht. së që marim vesh harmonika, ke që ajo? A, harmonika, jo, po, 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 qësht, po që është okay, po të i thot po harmoniko. Po. E për me u realizu në atë ko, dhe thon, ka qenë bëjegi pun, se komplet me hekur, edhe nuk ka qenë hekur industrial, ka qenë hekura që na i përdorum, dhe më thanë, në shpitona, mm -hmm. po. E ta është i atë material që ambulliki të gatshëm, dhe që kërkon pak në përtrejgjë dhe e gjenë, cilën do në gjyrë që neve shemë për duhet, e ato e mbaj në mendë shumë, kom qef dhe më thonë me për cilë në gjithë dhe sfilacion, e prezentoj kom qef prap të këtë diqka prej aty në vlojnë, si dhe si do mos dhurjet, edhe po. dhurjet i kam për qefi, do më thonë shirita të ndryshë, ma ndhejt botë një sako, ose një fustan, ose një fund, do më thonë prej aty në materialjeve se këto materiale që na i përdorim tash, mm -hmm. që am lukim materiale shumë cilësore, po vinë thujse të gatshme me punime, atër e ti si dizajner, nëse komplet sfilatën e prezenton me materiale tila, atër e nuk mundesh me që prezentim. Mm -hmm. Do shve, do me thonë, me kryu, me bo modeli, me thur materiale, me pundore, me aksesori ndryshen, do në dërëshën, do me thonë. Në pas të i lojshë Kështu mësë në leni shumë kose në asë në të full. Jo, jo, edhe s'po fletë kërë që shëzduhet, kështu që puna marë gjithë në ngojë kërë po flasim për vështërësit, për mende financat, më këmë interesoni vështërësit tjetër aso i kohë. Pra gjykimet rrëth e, mbulesës edhe punës që e keni bo e vazhdojnë me bo. Qka ka qenë vështërësia e ju i atë kohë edhe tash nuk, nuk është ma, jam shumë e bindon, po për para qka, qka ke hasën problemin ma par, të parë, tu e ndëllit me, me religionin që ke, që e ke për vete, po është simbol edhe shamia që mbartin. Një prej vështërsive atë na kryesore, do më thanë që më ka përtilë edhe disa vite ma vonë, mu i me thanë që këtë, këto vitet e fundit pa kanë drunë, do shta mentaliteti, ka qenë mënyra që më kanë ofendimi, dhe më thanë që këto veshët i dush me shku në arabimi prezentu, mm -hmm. dhe më thanë këto veshët nuk janë për vendin tonë, ma ndejë, dhe më thanë ofendimet ndryshme, nëse ne kanë ka ndodhë që e mëllë një model tjetë shumë i bukur, të ketë shumë pundore, nëse të kanë thanë pi përket modës arabe, me njerët kanë thanë pi përket ekstravagantës e cila është, e leju, është e ndalume për juve si femra me mbulez, dhe më thanë në gjdo mënyrë jo mundu, dhe më thonë, me gjetë një pikë, të më thonë, ku, ku me, me nëzit një debatë, mirë, po në falen zotin, gjithë ata njerës që në atë kohë, po flasë. Zitë mos në vitin 2004, që kom pasë ofendimet shumë ta, saj uh -huh. për këtë veshës, mui me thonë që tash shi kam me shtimir, janë pendu, kanë kërku falje për mënyrë mirë, po ndoshta ju ka arë kështu i qka e papriton, se qëlimi gjithdojrë ka qenë të sensibilizojmë opinionin dhe femra me mbules dhe ndvishet bukur. Mm -hmm. Nuk është se gjithdojrë është ajo a i mendimi që femra me mbules veç e vesh një ma në tëllë dhe do me thonë dhe jo, edhe na jemi pjesë e tokës, edhe na kemi drejt të shfridzojmë të me thonë, që Zoti ka kryu për ne. Gjithë sësep për para në shta i thonë që si jeni për këto, jeni për këto, po tash kanë fillu me u dukë të sanët ndryshe dhe vështesit më nuk jenë të njëta. Jënë të natyres tjetër, por nuk jenë më të njëta. Fatë barësështë edhe si kure një një farloj krenarije, po besoj kur shëh me kalimin e kohës që e ke pas një vështërsi në të kalumen e, të personalisht edhe tash e mund është me parë në shtasiris e treja që nuk e kanë më problem. Edhe është një farloj shtysë e e mirë, që ka uzhën që na kemi përbindë kalumen që ju me pas malja tash. Nuk është që është bo punë veç për ashtë, juve. Ashtë, ashtë, ashtë. A kha ndryshut diçka në të parajëgjikimet? Sa, sa, sa është ndryshat herëve, uh, dizajnu diçka për uh, vajzat me mbolesë dhe tash? Uh, o shumë interesant se parajëgjikimet kemi gjitha yeah. herë. Ne si popull dhe me thënë si do mos, na shqiptar, dhe më thane, kemi kurthojmë në gjak para gjykimin, mm. tepër, është diqka cilë na do të mu mundu, mas tepër me me luftu, me eliminu para gjykimet. Dhe më thane, sa atë para nuk na alojnë, ne vetë e cimë shumë ma përpara, ashtu si që e vendet e tjera. Mirë, po ka dhe diqka shamullu, dhe ta shkar asë të kur prap ta cekin, si ta kënë kësaj toke, Arabia, dhe më thane, vendis gjanat tila, mm. po na zakonisht dhe më thane, i lojmë i pasë punu me hec para, do më thonë me ritmin që mos më nashkel koha, po do më thonë a me hec me koha. Përsa ku merën edhe thonë, kështu do më thonë që është u bo punë, kështu që është në plës. Dhe ta me të pytë prapë për e këthejmë të kombinimet. Uh, sa so është fështirë për juve jo, po sa so është fështirë me i ra rejtët që është rizdojnë me kombinim të ngjyrave dhe gustove, uh, që është fështirë, realisht nuk ka diqka autentike tonën, që të thuhet është e jona, zakonisht më lidhet është që ka unë në në rrugë të vajzat që janë me shami ose dhe gra. Marin të sopza pri kulturave të ndryshme që ju pëlqen, që ofë një mënyrë që shë e lidhë në bulesën, që ofë një kombinemi robave ose po flasë gjithmonë për dëshmëri, po kurimit e kombinimet të ngjyrave, ku që ndrojmë që shë shete? Sa i përket njyrave në ata shë si do mos të rejat pishofi, në pishofim, do më tha, ka, ka kombinimet të ndryshme ka kombinime shumë të mira, ka kombinime të cila, dhe më thanë, uh, unë për veti nuk i kësha përdorë. Pse e ceka ma hretë do me pas kujdes, në rrugë do të bojmë kombinim tjetër, në shkollë kuptohet gjithë se si duhet tjetë uniforma, më ramje duhet tjetë kombinimi tjetër, dhe më thanë të mosë bojmë përzime, dhe më thanë të vendeve ku ne do të prezentojmë. Mirë po, është të mirë gjithë do herë që të kemi kombinime me njyrat të leta, me njyra cila ta relaksojnë trunin. Jo shambull shkoj me njyra të randa, ma ndih kombini me shambull të nashofim edhe gjatë ditës, shambull një sako shumë e randë, nështë ta e punu me një par pantolona, shambull ma klasik, diçka që shambull për rrugë nuk shkon, asë nuk shkon për zyre, dhjetë ato gjana ku e kanë vendin e vetë. Kuptohet që ka vështërsi, ka gjana që neve nuk nga pëlqenë, mirë po po mundohemi, uh, hap pas hapi, do Aty ku jemi të ndikojmë të njerëzit, të më thonë të javëndroj mentalitetin. Mandej, se qëli të shkutu e për cilë, do më thonë, brez pas brezi atë pjesën e, e punës. Mirë po sa i përket, do më thonë, kombinimit e në gjyrave që e ceket, do më thonë, që të këna nuk ka. O shumë interesant, do më thonë, që të na përpunime nuk ka të materialeve. Ka qenë veç materiali pëllhurë. E koha e gjusheve tona që e kam përdor, mm -hmm. kam përdor materiale me vek që të më cilat që janë punu. Mirë po puna e dorës, zdoher ka qenë prezent të shqiptare. Në gjushe tona, nana tona, motrat, e, shoqe tona, gjitha të më thanë, të rojtë shqiptare kanë ti për gradë zoja cilat e punojnë punën e dorës me marak. Mu më kara me marë pjesë edhe në përvendit të ndryshme, besoni që muj i me thanë që jemi ma nalë se krejtë mm -hmm saj për këtë punës dorës. E kështu që nëse marëm një materiale e bim prej një vendi tjetër, atër na jashtojmë kënej punën e dorës dhe bojmë një që shumë cilësore. E në një pjesë që theta që e bojmë edhe në mënyrë të trashëgumë me këtë pjesën e si. Sa pot një mënë vajza, se di që e kena që të mbratha. Atë <gjitë> përzi e stilimet e vajzave të reja, se dhe me shtë, shtë, në mënë generat tjetër. O shumë interesant, Vlera, vajza gjdo herë vesh ashtu që shunë i tham. A është do më thonë i flenë asaj që ka unë e i thamë. Mirë po vajza e madhe mirët me mjekësin. A vajza e dytë, do më thonë, më ndihmonë moshë në shkollën e mesme, ajo e ka për qefi këtë punë, edhe ajo ma tepër, do më thonë, mundohë, do më thonë, tash këtë trendin e vajzave të reja pak me ma imponu një farmyre, po në prapë që ndrojt e ajo, do më thonë që normal, trendi të rejave shumë normal, na do të jemi qdo herë të apën, pas një herë të mos ikim prej tradicionaleve tona që na i kemi po thu tradicionale tonat, e ke fjallën të kombinimi apo mënyra se që është vishën? E kombinimet, kombinimet, uhum. për arsye se na kemi unë e cika dhe ma heret, na kemi gjana cilat punohen me pundore, të na janë shumë kualitative, shambull mi afton një brosh pundore i bukur edhe, Adin, kur thujmë në ndashko, në mërami e ndashku dush, adin, të më thonë, ka gjana cilat na mujna i përdor, Po, besojmë që gradualisht do të vinë ato e bo, ju e ceket edhe ma heret, na generata që jemi matë vjetër, besoj që do të vim të ja rrugën generatave të rja, që ta kanë pak matë i ledë, do me thonë, bojnë, do me thonë, realizimet të ndryshme. A, a po të diqka po, se morën po, të dyjat? Ki kisha në <laughs> ngu të tonë. Dhe isha me të pyrë, a ke po diqka që nuk përshë shumë të dejnë në mënyrën që sëtë stilohet një veshje? edhe të vajzat me mbulis, po edhe të vajzat pa mbulis. Dishka që ti nuk pedim pëse është në, në trend, dhe që po thu zëtë me marë qëta dhe me hikë. Uh, është diqka që mu më, më shqetsan, dhe zakonisht në koleksionet e mija nuk mundesh me, me pa. është diqka që shambull na pa me dizajnirat, po e fusë dhe vetë në këtë rang, një farë mënyre po i bojmë shumë shqitje, po i bojmë shumë reklam industrisë të modës të materialeve. Në mm -hmm. më thonë, pa vedije, ka rast të shambull, shkon e ble një material, ndështë ta kushton njëmi euro materiali. Ndërsa, kur vjen puna me realizu të roba qepsi, se na jemi dizajnera, po na jemi edhe roba qepsa, mm -hmm. se ti së mundesh me qenë dizajner, nëse nuk skicon bukur, nëse nuk e nëzirë një patron, të më thonë, gjitha jo në këto të ndërlidhu na meneve. Ma ndej, kur vjen puna të realizimi të qepja, atër e shambull, këqyrat fustan me shumë pak me punu. Mm -hmm. Atër kjo nuk konë regull, do më thonë, se realisht ti ma te përpje për, për anësi uh -huh. materialit. Do më thonë, nuk pje për anësi dizajnerit me aluan të vetën, mi të rëgu për afërsi shka ti donë, shambull edhe aj me ta bo një material, se na edhe veti bojë materialet. Na ka materiale shambull që komplet i punojnë vetë me ruza, me gure, me kretë këto shambull, e në është ta dele dhe ma lirë sajo që e blinë një të gatshëm. Do më thonë, unë kjo është një gabim që në përgjithsi, do dizajnerat për e bojna. Këtë kapim, kjo dhojmë shumë rëndësi materialeve cilat janë të eksportume, nga jashtë cilat janë shumë, edhe janë glamuroze, po dhe janë të shtrejta. Mm -hmm. Më thonë është një kapim që kishme qenë mirë, do më thonë, më arë gradualisht të e, të e zbut këtë problem. Nësa her të herë të karo ma linë me bli materialin edhe me cilu, me qip, të roba qip, ja? ta është është njëta po? A në shtatë bjene ma shrejtë se materialit, ta është kushtën ma me puna e dorës? Ö, në, është shumë interesant shambull sa i no. përket qepjes, nuk është që ku me ditë sa shambull ka, ka A, ljuhatje në qmime. Dhe me thonë, ljuhatje janë të materialet. Po. Dhe me thonë, se materialet të janë bëjegit kushtushme, pra to që ka thash, dhe me thonë mm. që mu nuk pa më pëlqen, pëse na pëjudhojmë shumë rëndësi, na duhet të idhojmë rëndësi e thash të dhe maheret, të janë materiale shambull një një materiale me kualitet lartë, po të punohen këtu të na. Pëse të punohen këtu të na, se mundet mu hapë të punës. Uhum. që amë të imë ato ruzë, ato gurë, gjitha, i punësën disa gra, vajza, panëvarësisht kush janë, edhe rritët po, po fuqia punëtore, po, dhe me thanë, fatë nuk po mendojmë në atë pikë shumë. Po, më nojë me hytë i jote jo të kështu me menë, edhe në kohët Ramazanit, nuk po mojë me, po moj me lidhë krytë që dhe të povullë, në cilën kohët ditës punëni, anaten, mas y mas iftarët, cilë ashtë një periudhe ditës, atë të kur Kur punon Leila? Uh, atë na në Ramazan punojma, se nuk mujna mos me punu se hapim, uh -huh. dhe më thane hupim hapin. Mirë po për më përgjithsi si staf, uh, edhe në pun dalin pak ma vonë, uh -huh. edhe dhe më thane kanë shkurtim të rarit. Dikun për një orë e gjys dhe një dy orë dhe më thane është shkurtimi i rarit gjatë muajit Ramazanit për neve tash munal me mendu, është një humbje kështu munal me mendu. Mirë po, pse, pse mos mi adhanë shambull atë drejt punëtorit, për arsye se për ato dy orë punëtori shambull mundet me pushu, po ka punëtor që thojnë shambull mundesh me madhan punën edhe në shpe punoj. Uh -huh. Shambull punën e dorës kuptohet, normal që edhe ato gjitha janë në me pages. Zotin Arrujt për mos me mendu shambull të pagesa, mirë po qdoher në Ramazan mundomi që të lojna ko, dhe edhe për punë vullnetare, edhe për shambull obligimet që kemi ne si musliman, se kemi qef në Ramazan uh -huh. me vizitu dikënd, me në ardi kush për iftar, besa edhe mi shtu pak punë vullnetare, pak ma tepër, kemi pak sa ma human, të më thanë të mendojmë me edhe ti ndihmojmë që asë gjatim dorin e ndihmës edhe dikuj tjetër. Kështu që Ramazani, si Ramazan, prap edhe pse na e shkurtojmë orarin, është muaj i bereqetit. Sa po të frimëzën Ramazani për me dizajnu? me të regu drejten, Ramazani më frimëzën shumë sa i përket dizajnit, mirë po sa i përket punës vullnetare dhe ndimës për njerëzit më frimëzën ma tepër. Mm -hmm. Shto që ma tepër i do në Ramazan, i do aspekti shpirtëror, i do pak për parësi, pak ma tepër. Ja qartë. Që uh, ka presin për lejlës? Shta shë sy e veshë unë, <laughs> unë e <edhe> vlera. <laughs> ne veç kemi fillu, do me thonë pregaditjet për uh, një koleksion, një sfilat të rejë, se na koleksione mm -hmm. të se gjdo mujve, që bojmë koleksione të reja prezentojmë, mirë po me emër të zotit në fund të këti vitit do të kemi prap një prezentim, po në mënyrë pak ma ndryshe, të thonë, do të ashojmë pas taj. Si me që po prejqëm për qëtë dhe, dhe të vëja, kur do që e më ndoni me, me realizu? Pa tjetër që do herë do të jemi pjeseve e, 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 e rukëtimi tonë, ju falendroj për zemës. Në të rrëshet, shumë, shumë sukses. Falemderit edhe ju e perfekti. Falemderit shumë, falemderit për kohën. Fatë këtësi është i erdhe i funde edhe ditës sësot, me por jo pa i falenderu sponsorët tanë që e bojnë që gjithë kjo punë me kohën edhe ma e mirë se që është falemderit Elkos, që vjënë me shpejtësin e dritës. Falemderit mobilerisë Albet për një studio ka shtë bukur dhe fundit për Por ju nga rëndësia. Buti <laughs> Kuzan Vak, falem të eqë për kujdesës për duke tonë, uh, për zonat, edhe definitivisht ja ka vlerë bara që ronë. Na falem edhe që për mënoni pak me neve ma shumë. Falem të eqë shumë shikus, e dirin takimin tonë të radhës, miru takovshim edhe pasish në të. Shijemi.